Por du t'ja larg. Jo, kjo s'është fare. Dhe i e trajton vërtetë, atë- Jo, po është shumë e vërtet, është shumë fare e vërtet. Ta përdorësh ti maskën e parë. Vi herë vej mask, pastaj hiq atë maskën vej maskë tjetër. Bravo. Kjo është tipik. 200 fytyra. Sjellja e dy njerëzve që koordinohen Bravo. për çdo lëvizje dhe në Bravo. këtë rast peshku i radhës ishte Gimbo. Po, shumë e vërtet. Shumë e vërtet. Më shumë e, no, Gembo, o, kuku për mu, o, Allah. Nosht, nosht, DJ Gembo ma i forti, voton e krejt. Pasha Allahun intrig, intrigo ka i bojnë, nuk ka i bojnë manipulim. Gembo është rinë. Gembo, me ty baba, baba me ty, deri në kiamet. Ju dua. E kam pasur Shuj mëre një herë mëre, shuj. radhës si kaloi në fakt kur ë, të pash në situatë të si po i vetmi status i ka është i sinqerti Yes! dhe Yes! Më vonë, nga ora 8 pa i çerek mos gaboj, pash edhe këtë bisedën e juaj që është bisedë për hir të vërtetës shumë tinzare. Bravo. Bisedë shumë hileqare. Bravo. Pa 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 pa. Që kjo është e vërteta miq. Luani pra se si shfrytëzoni sinqeritetin e atij djali në raport me ty. Di që për Gimbos. ta trajtuar si.